Dhe çfarë kam ndodhur se nuk isha. Tani, dëgjoj pa. Pati një frikim të vogël, janë lehtësisht. Okej. Do pak gjëra të mëshme. Kara, gjërat janë lehtësisht të kuptuash. Duket kur njëri të pret mirë dhe kur nuk të pret mirë. A kupton? Tani mënyra se ta jep dorën kështu dhe si ta ndër, po mua është respekt. Kjo i nisa si termi, e roza, sa ju smerë të më putit, edhe ndaj s'puta, që ku gjitha rëmës. Po mirë, po sigur të tjetë dukur ty. Jo, nuk më shdukur, se jam me kuptoj shumë mirë. Po më se të gjithve nga kam dukur. Po pëse s'më kuptua? Jo, ku në puta, o në dukur. Ti e në regu. O, ma, ha, nika nga shumë. O, ti, se të gjithë kemi të. E ke bërë që gjithë kujdes. Se është bërë gogja investim, si në vjetin e kushtë. Lutëm të një se kushton, se në mbajnë buxhet. Kështu që këto kesh kuptimet kam përshtypjen që... Jo, thjeshtë të duk pak i të nevojshme, trashen, sa u kush. Dikush nuk sqerohet, mund do dhe një javë që nuk sqerohet, dhe sa ndodhë prëndë. Unë nuk gaboj, edhe unë jam njëri shumë social. Në këtëm, asë një personalisht, të kemi natë dhe po vi me idejnë që shiko këtë zëtë atakoja, po do kape me këtë. Absolutisht, se dhe kjo është e gabuar. Shiko, ta themun ty ndryshimin. Pa matuar. Për shemë, ishin dy persona që i thanë nuk ju njofim, ishe ti, që e kishe pas në sens tjetë, por ne nuk e pasimi kuptu, prit. Ishte dhe ajo vajza që kardë nga Italia, se ka ajo, hejt. Tani ajo gjeti një mënyrë ndryshe për ta thënë. Që tha, mu vjen zor të themë. Po, ishte mënyra se si e the. Bravo, i se kam prapë, a ta qënë dhe mu. Ajo tha, mu vjen zor të themë, tha, po. I thash, po hajë thuje. Se nuk u ofendove ti, se nuk u ofendua pisa tjetë. A di pëse su ofendove? A i nuk ka vënd të ofendove. Jo, do të ndrejta mu në fillim, se në qovë se ti si një fëmu, e ke probleme ti. Me kalimin e kose, kuptove që s'kisha as kam lodhur. Sa televizion. Takti, mënyra e thënit gjërave ka shumë bërë, pra, kupton? Tani. Po çunë si ka, se çunë si ka. Ne, dëgjoj. Ne prandaj që unë vi dhe ulem këtu për ballë, te ja absolutisht nuk erdha ula atje që ta vendin bosh, atë se shtova tek Julia, po se zgjodha ta vendin për të ulur, e kupton? Erdha e fundit sepse sa undrova kisha ftohtë dhe ajo ngrit dhe shkoi atje. Tani të duket kjo të normale. Pas ti se njëhte mos ja thuaj se u çmend. Se ti lan janë aty edhe të ngrihen se po duroj dot vetë ta tipse ajo. Unë kam shumë të parë, po nuk më vjen se afra. Se di ta kohë, domethënë nuk e di se si, nuk e di për cilën arsye ka bërë ato lëvizje, po. Edhe goxha më përpara se ishte ambientuar. Unë di themi gjë. Unë di themi gjë kur hyre ti në shtëpi dhe kur ne kanë klipin tënd, të gjithë ishin shumë të prekur dhe nga se të klipi do të dha dhe po prisin me shumë kënaqësi që ti. Nuk e di se ju e keni parë klipin. Po pra, ishte ti pe klipin. Po, mos më thaj po i them klipin. Po i them që ne të gjithë komentuam dhe thamë sa bukur ose pam pra, pam që fillove me çaj tash e morëm vesh. Ja tham pra, tham. Edhe ne e pam ne këtë gjë. Po unë nuk e di çfarë pa ti unë. Mënyrë, shikom, thjesht mënyra si erdhe në atë lloj forme, domethënë na stepi të gjithë dhe ne. Ka qenë në atë lloj forme. Po ka një hidhje gjë. Po bla, është normale. Hidhje gjë deti. Ajo që the pastaj, i stepi të gjithë. Jo, jo, në formë që erdhe. Nga që dhe çata. Tani e mora vesh këtë prapë. Ti e zgjodhe vendin kur erdha. Po aq vend ishin se unë në fakt kisha një vend mënyra si erdhi. Një vend më shumë jo po diskutojmë. Ti nisun nga kjo e bëra atë pa qenë batut. Nisun nga ky perceptim. Nga ky perceptim, mënyra si mu dha dora, po. Po si të dha, më bëra kurioz tani, si të dha dora. Thua që ka të bëjë? Uf. Po mirë, më falë, i pyjtë tjetë atë. Që do bëjmë nësë? Po, më do bëjmë. Nësë se e një të një nga ja. Pse me ndonë ti për shemë, që interesi ka jo me ta bëtë ty këtë gjopë? Ska interes, më tjeshtë, punë e saj pse e bëri. Nuk po ta bëjmë me tendencë, thjesht po bëjmë modë. Jo, më rëndë me tendencë, ma bësh, nuk e kam problem. Dhe njerë takime rëndësishme që e japë dorën. Jo, në asë njerë nuk e japë.
Shikoj, diçka më ndodh mua, më ndodh gjë dhe këtë e them burrash. Edhe kur dikush më jep dorën, shikoj çik, më jep çik. Unë insistoj që ta ta. Aha, e kam me dorën. Ne kemi mësuar që ma diafrojmë edhe me trup. Ja, ajo është, ajo është çe respekt edhe. Po pra, ta bëj një pyetje më të drejtë për drejtë, mendon që e mytet i kretit. Ishte kon se kam. Jo, unë kam shefe vetë si personazh. Ti bëj tre pyetje drejt për drejtë, cila është më drejt për drejtë, drejt për drejtë. Drejt për drejtë, drejt për drejtë. Mendon nga Juli se i bie. Mendon që e ka. Mendon që e ka nga që pa klipin tënd edhe tha, oh, okay. Që mund merre vëmendje edhe. Po futet me një histori të tillë. Ai s'mundon fare po e thjesht. Më mirë po e injoroj. Ai thjesht ka pasur. Mendon që është kjo se dinte që ne kemi parë klipin. Unë se di që Madrini më tha që e pam klipin. Okej, kur u futa unë pse s'mu tha asnjëri për klipin? Sepse nuk mua nuk më tha. Po ishte se nuk i tha asnjëri më që nuk na folur për klipin. Di pse se se mbas s'do. Po çfarë tonë dinim siklet. Jo, jo, nuk. O Legiona, dëgjoj, nuk i tha për asnjëri, për asnjërin klip. Nuk më intereson për ti, po them për veten tim. A do të fol vetëm ti? Po, me qënë se e kësët parë. Lisim ta mua. Sa që mund të thoshim të nga të moment? Sa mund të thoshim? Po ku t'ju një të shpar të më thoshim, që do në kuptoja që e kështë parë. Kus ma? Hajde me mua. Lisim bajës e mra mba. Ora njeri, ora njeri, tashi ideja është këtu. Po ta thash dhe jërë, dytë ndryshme. Ajo e thami qik tak, ti e the pa tak farë. Pa tak, të spës pare për tak, më ku ta kem tak. Nuk po të shu, thjesht për bëjmë abet. Nuk shiko dhe gjë pak. Pa ishte momenti pra, sepse është takimi parë. Po pse mërë duhet të më nëse më thonë mërë nuk të njofë, pse duhet të më nëzite më nëse nuk e kuptoj, po nuk të njofë më bla. Po ku duhet më në base tjetra në djetë e pa njërme. Okej. Po them po të njërme. Jo do, shto adë më të se përshem mes në angeliatrin e që në djemi të njërme. Ska e që, ja të prej gjerme dhe i talon. Apo si që ti? Si që bra? Jo, nuk ishte fut akoma Alfio. Ti ishe aty ti Sara? Po, ishte. Unë futa para Ledionës. Nuk pam. Jo, nuk e pam. Tu pam direkt vetëm kur erdha. Disa klipe nuk i pam, po, është e vërtet. Si pam disa klipe. Jo, pra, jo. Të këtyre po, ishe kur u futa Ledionës. Po, pra, u futa para Ledionës. Po, ti unë djeve fyrë që tha ajo është. Jo, unë jam e ndërgjeshme që nuk jam ndonjë jo. Wow! Wow! Shiko ku shoka. Jo, unë s'kam fare, unë jam shumë e ndërgjeshme. Fjala kush është? Si? Kush është? Kush? S'kuptoj. Kush është veçra fjala? Ilnisa. Është i vajtë që ka dalë, herë pas herë media, ka bëhe emision të vetin, ka qenë të e djelë duke të këtu në Top Channel. Ka dalë, nuk është i s'ka dalë. Për çfarë ka bërë që ka dalë, për mirë ka dalë. Po ja, pra, sa të thashë? Ka prezentuar. Ka prezentuar, ka drejtu një emision, a ku dhjurë, ka pas një emision të vetin. Promovon të Shqipërinë, kështë që pa. Ua, po, zëri, zëri, e kuptova tani kush është. U patë bërë virale me një video që deshe hëngri qeni. E lej se... Qeni, po e kam parë. Ajo, është shikat, është se edhe unë nga zëri, po. E një fërë kësh. Shkoj dhe falje dhe shpejt. Po, kam humbur gota. Ta si edhe për njësë, në thire që gjenë njësë. Prasë më direk? Po, jo, po e thire i njësë, tire edhe merin, se janë paket. Hajde që kështë do juli, hajde se do juli, thuj, hajde. Edhe merin, se janë paket. Ama, do ma beta. Po që do bëjmë në dëshin? Ne, duke vjetë gjasht. Dhe të gjërë një herët. Që të bëjmë nesër herët? Kam punë. Po qa punë me jem burgë? Kam punë me, kam takime. Aty është kafe? O, Jull, si për ndjesh? Kafe? Kretë ratë. No, më duke të kënë kuzhinë, Jull. Jo, me ja ku gjetë aty. Qa do kafe? Jo, jo, po thema ty është. Isi me sala, jo nga Oryx. Ja pim gjitha të garë. Qa e të bëti, Jull? Elis, ti ke më lukë kërë një gëzës? Vëzhdo, në?